25-vjeçari nga Lushnjë afrit Man Çaferraj, që u gjeti vdekur në rezervuarin e Gjançrit në Korçë, qëndroi 4 ditë me personat që dyshohet se e vran. Një kart vizitë në xhepin e pantallonave të viktimës po ndihmon prokurorinë e Korçës të dokumentojë krimin. Burimet thanë se më datë 24 maj, Fridman Xhaferraj dhe Lulzim Spahia, tashmë në kërkim si vrasës i dyshuar, janë takuar në qytetin e Elbasanit. Ata kanë udhëtuar drejt Korçës, ku rezulton se në datat 25, 26 dhe 27 maj kanë qëndruar në një hotel në periferi të Korçës, bashkë edhe me një person tjetër të moshuar dhe ende të pa identifikuar nga policia. Në të njëjtën hotel, sipas verifikimeve, rezulton se ka qëndruar edhe 26-vjeçari me iniciale KB, i shpallur po ashtu në kërkim si autori vrasjes. Ekspertiza tregoi se 25-vjeçari kishte një tëçar rreth 5 cm në kokë, plagë që dyshohet se është shkaktuar nga goditje me mjetën prehtë. Gjurmët e Fridman Xhaferraj në Korçë humbin më datë 27 maj, çka ngre dyshime se ajo mund të jetë edhe dita e vrasjes së tij. Trupi i pajet u zbulua të dielën më datë 13 qershor. Nga 27 maj nuk ka asnjë gjurmë edhe nga 26-vjeçari Lulzim Spahia që dyshohet se mund të ketë lidhje me krimin. Spahia rezulton se ishte shpallur në kërkim në Durrës më 21 prill me akuzën e prodhimit e shitjes së lëndëve narkotike. Në të njëjtën ditë që Fridman Xhaferraj u la me arrest shtëpie nga gjykata e Lushnjës për djegjen e 3 makinave. Për shkak të këtyre fakteve, ka dyshime të forta se udhëtimi drejt Korçës dhe vrasja 25-vjeçarit Fridman Xhaferraj mund të jetë pasojë e konflikteve për çështjet e drogës.